Shkojmë tani në Malsi, atje forumi shqiptar që fitoi shumicën në zgjedhjet e 3 marsit së bashku me këshilltarin e demokratëve mori qeverisjen në Tuz. Në seancën e sotme, Nik Gjeloshaj mori mandatin si kryetar për 4 vitet e ardhshme. Forumi shqiptar Malsia na bashkon e cila fitoi shumicën në zgjedhjet e 3 marsit së bashku me këshilltarin e demokratëve mori qeverisjen në Tuz. Në seancën e së shtunës, Nik Gjeloshaj, që vjen nga radhët e alternativës shqiptare, u zgjodh njeriu i pari i cili do të ullhëqë komunën e Tuzit gjatë 4 viteve të ardhshme. Në cilësinë e kryetarit të parë të komunës së plotë të Tuzit, në këtë rast historik, personalisht ndihem shumë i lumtur, por edhe privilegjuar, edhe për faktin se nga vitet e studimeve me shokët e mi kam qenë pjesë e angazhimeve duke mbështetur me të gjithë kapacitetin tonë të gjithë ata që punuan që Malsia të ketë komunën e plotë. Se komunën e Tuzit e pret një sfidë e madhe, potencon edhe Fadil Kajoshe, i cili një ditë më parë u zgjodh në krye të kuvendit komunal. Komunën e Tuzit e pretën shumë sfida, pasi që vetë që ekziston një farë vakumi të themi kështu zbrastie, posa është një vit apo 2-3 vite, dhe me siguri shumë sfida, por me menaxhim të duhur, mirë fillë. Ky është ndryshimi më i madh politik në Malsi, pasi që në këtë kuvend komunal, forumi shqiptar bashkë me përfaqësuesin e demokratëve përbëjnë shumicën. Nga këtë të dy këshilltarë sa në marë në kuvendi komunali të Tuzit, 15 vjetë janë opozit jetë nga partia Milo Gjukanovici në DS, ndërkohë që 4 nga partia Bosnjaka dhe 1 social demokratët. Zgjedhjet e 3 marsit për shqiptarët në Maltëzi është një datë historike pasi që për herë të parë që nga vitet e 90-ta shqiptarët marrin pushtetin në zonën e Malsisë me shumicë shqiptare.